Pra, unë e kam parale ngruar se brenda kësa jave dhe duhet kaloj. Dje kam plenare, në seancë plenare. Që do të thëtë se më shumë se 61 deputet paktën e mbështesin këtë propozim ligj, e mbështesin këtë iniciativë. E u dash deri tash të vi deri në këtë pikë, tha që profesorët të ngrihen në protesta, dhe pse kjo marrëveshje kolektive nuk u bë në kohën kush ishte Talat Xhaferi kryeparlamentar. Kjo pikë së pari nuk është marrëveshje kolektive. Kjo është më shumë se marrëveshje kolektive. Kjo është ligj, propozim ligj i cili të duhet të shëndërohet pas votimit në ligj. E tash, pse? Javën e kaluar, ditën e martë, sot një javë pikërisht, në mbledhjet qeverisë është konfirmuar marrëveshja kolektive e Universitetit Shën Kirili dhe Metodit, të cilën e kanë lidhur ata në dhjetor të 2022-shit me fillim të implementimit në vitin fiskal 2024. Dhe nga momenti i marrjes një vendimi të tillë, me të drejtë ka revoltuar universitetet dhe punonjësit në universitete. Po duke patur parasysh se zgjedhjet janë shpallur dhe kryetari i kuvendit, edhe pse dëshiron se kemi komunikim të përditshëm, po neni 8A i kodit zgjedhor ndalon në nënshkrimin e marrëveshjeve kolektive. Duke u gjendur në një situatë të tillë ku nuk mund të nënshkruhet marrëveshje kolektive me universitete tjera, ne morëm iniciativë që me ligj, ato nene të cilët janë në marrëveshjen kolektive të cilën e ka lidhur Universiteti Shën Kirili dhe Metodi me kryetarin e kuvendit në dhjetor të 2022-shës, ti përshkruajmë këtu me akt më të fuqishëm juridik, pra me ligj, dhe i cili, cilët dispozita do të vlejnë për gjitha universitetet publike. Kur presni që të kaloj? Pra, unë kam paralajmëruar se brenda kësa jave do duhet të kaloj. Dje kam plenare, në seancë plenare. Pa. Se në seancë plenare është me procedurë të shkurtuar në rendite. Kështu është procedura. E fusim, në ndërkohë shkojmë në komision dhe përsëri kthehemi në seancën e njëjtë për të votuar, për të bërë votimin final. Po, ka disa deputetë të cilët janë në udhëtime, jemi në grumbullim të kuorumit. Dhe besoj se gjatë kësaj jave do ta arrijmë këtë dhe nuk do të kemi pengesa. Është shumë shpejt që edhe profesorët kanë përfituar që rrogat e tyre janë merituar. Menjëherë, në afat prej 8 ditësh ja dhe propozim e ligji thekson se ky ligj hyn në fuqi në ditën e 8 pas shpalljes në Gazetën Zyrtare të Republikës Maqedonisë, që do të thotë gjatë këtij muaji hyn në fuqi. Ajo çka duhet të theksoj, se iniciativa e ynë është mbështetur nga gjithë shumica parlamentare, nga përfaqësues të shumicës parlamentare, që do të thotë se më shumë se 61 deputet të paktën e mbështesin këtë propozim ligj, e mbështesin këtë iniciativë, po besoj se të gjithë deputetët e të gjitha partive politike do duhet të mbështesin një gjë të tillë, për mos me leju situata ku me të vërtet do të kemi revolt e kërkes për evitim të diskriminimit.